kishte ikur me të dashurin. Këto i kam zbuluar më vonë. Dhe me këtë person më tradhtonte 5 vite. Më ka dalë në kamerë dhe më ka fol drejt për drejt. Kështu e bëra se kështu desha. Çupa më ka thënë që e ka marrë hotel këtu, edhe ka lënë poshtë hotelit, i ka dhënë telefonin, më tregon çupa dhe dita ditës, më ngrihet çupa në 2 të natës, nga gjumi dhe trëmbet. Edhe i ka dhënë telefonin, i ka thënë do shkoj deri në banjo. Banjoa vete 2 orë, i pun mbi hotel. Vazhdon, e merr fëmin me 2 piranec. Me 2 piranec, më tregon çupa, edhe e ip në makinë, edhe ikëm, bën xhiro, nuk e di çfarë ka ndodhur, dua edhe një vizitë trupore për fëmin. Është e rëndë. Nuk e di se çfarë ka ndodhur. Ai po gjesta me një fëmijë, afër aty, çfarë nuk po të dëgjojnë veshët. Në këtë botë çfarë po dëgjojnë.